E kemi një temë tjetër të tash shikues, e tani është fjala për garën botërore të ping-pongut që është rikthyer në Kosovë, që është një lajm shumë i mirë. Detajet e tjera do na sjellë Teuta, e cila do zhvilloj një intervistë me mysafirën. Thash mos po e zhvillon një mes Teuta, kështu një ndeshje. Mundet. Teuta çu sheh me ping-pong? Me u tregu aty në atë çast ping-pongu. Asnjëherë nuk e kam provu, as nuk kam luajtur. E pa besueshme. E ki rastin sot Teut. Po kuptohet, tash që duhet me qenë. Qëre secili prej nesh Teuta i kemi disa talente të fshehura që nuk i dihet, a? I kemi zbuluar. Për shembull Teuta nuk e di, a e din Delfina po duket, po me që kështu një digresion shpejt. Teuta vonë po besoj Teuta ke zbuluar talentin e madh që ka për pikturë. Po. Edhe Teuta është një super piktore. Bravo. Me që ra fjala Teuta. Hajde të provoj edhe ping-pong sot. Faleminderit. Hajde Teuta, po ta kalojmë linjën. Atëherë duhet me shku në pallati dhe rinis, pra në data cila do të mbahet. S'pas ka aty hapësirë. Për me provu Jo, me shku me u ping-pongun. regjistru. Po, edhe do të shkojmë. Hajde, mbajmë për fjale. Atëherë pra, si që përmendet, do të flasim për garën botërore të ping-pongut. Garë kjo e cila do të ndahet në dy turneu. Turneu i parë do të nisë prej datës 29 maj deri me 1 qershor, ndërka që turneu i dytë prej datës 3 deri me 7 qershor. Dhe i gjithë aktiviteti pra do të mbahet në Pallatin e Rinis në Prishtinë. Ne do të jemi në vazhdim me Rita Mulaj nga Federata e Ping-pongut të Kosovës, e cila na njofton në rreth këtij aktiviteti si dhe pjesëmarrësve të sportistëve të huaj dhe të Kosovës po ashtu. Mirëmëngjes Rita, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Atëherë, si që përmendet edhe jo, turneu do të filloj me 29 maj, ku fillimisht do të luajnë ata të kategorisë youth, pra deri në moshën 19 vjeçare. Pastaj me 3 qershor deri me 7 do të fillojnë ata të kategorisë feeders, si ju thojmë na edhe të rriturit, ku do të ketë një kategori të lojtarëve më me kualitet, nëse mund të them, një mosh më të lartë edhe lojtar vërtet të rangut botëror në të gjitha kategoritë. Turneu do të shtohet, siç e thekëm, do të përfundoj me datën 7 qershor me një finale të madhe. Pritet që pjesëmarrës të jenë rreth 600 persona, 600 sportistë, së bashku me trajnerët e tyre dhe stafin nga World Table Tennis. Këta persona do të jenë prej 45 shteteve, që për Kosovën është një arritje shumë e madhe me i mikprit këto shtete, duke e theksuar që 12 prej tyre nuk e kanë njoftë Kosovën, edhe është një hap shumë i madh për diplomacinë e vendit, pra përmes sportit. Ose është rëndësishme pjesëmarrja e vendeve të cilat nuk e kanë njohur Kosovën, pra si që përmende? Është shumë e rëndësishme spari për diplomacinë, por edhe për sportin, sepse një ditë tjetër lojtarët tanë munden me u regjistru në këto shtete dhe kjo është reciproke, munden me pas sukses, ata dëgjojnë për Kosovën, ne për ta, edhe është një miqësi, sport, diplomaci që është një fakt që përfaqësohet që sporti me të vërtetë, siç e kemi edhe kampanjën, po i bashkon vendet, po e bashkon botën. Sa është rëndësishme bashkëpjesëmarrja e sportistëve të huaj, po ashtu edhe shqiptare, siç është në këtë rast e pra gara e cila do t'i kushtohet ping-pongut? Është shumë me rëndësi, sidomos kur ata edhe garojnë, luajnë me njëri tjetrin, sepse mësojnë shumë prej njëri tjetrit. Ne kemi edhe një pjesë që janë Players Lunch, do të thotë aty takohen lojtarët, kanë mundësi që me bashkë bisedu, me nda eksperjenca, por edhe me nda këshilla me njëri tjetrin, kështu që për gjitha kategoritë, sidomos këto të rejat, është shumë e rëndësishme edhe i ndihmon shumë zhvillimit të ping-pongut në Kosovë, që një ditë me pas edhe zhvillimet të mëdha në botë për ta. Si që përmende, do të marrim pjesë rreth 600 pjesëmarrës. A mund të përmendim ndonjë emër të njohur sa i përket kësaj fushë? Atëherë mund të përmendim që kemi edhe kampionën e vitit të kaluar, ajo është renditur në vendin e 33 në botë në kategorinë e saj, që në botën e ping-pongut është relativisht një renditje shumë e lartë, Sakura Yokoi është
e njohur shumë në botë, po edhe po e njohin Kosovë prej vitit kaluar, edhe prej kampanjës tash, edhe mezi presim edhe ajo sipas kontakteve mezi pret me ardhë edhe me lujt prapë në Kosovë. Çfarë do të thotë kjo pjesëmarrje, ky aktivitet, kjo garë për imazhin e Kosovës? Për imazhin e Kosovës do të thotë shumë, sepse është me të vërtetë e vështirë për një vend me e marrë një kontratë me World Table Tennis, por edhe me arrit me i përmbush kriteret e tyre që me mbajt eventin, pastaj edhe mediat botërore shumë kanë shkru për lojtarë që kanë luajtur në Kosovë edhe për eventin, kështu që Kosova po e bën një pin në hartën e sportit, po edhe në hartën botërore, do të thotë emri po i kalon si Kosovë, lojtarin nga Kosova dhe eventi botëror që ka ndodhur në Kosovë. E nëse ndalemi se i përket sportistëve tanë, do të ketë në numër shumë apo flasim ndoshta pak për klube, sa paravorësisht sa klube do të marrin pjesë? Atëherë Kosova merr pjesë me lojtarë prej shumë klubeve, do të thotë Kosova ka shumë lojtarë të ping-pongut që ndoshta edhe nuk njihen, mund me specifiku rastin e Imranit që vitin e kalum ka arrit me nxënë vendin e dytë në njërin prej kategorive U18, kështu që ai do të jetë aty, po edhe shumë trije të reja prej Kosovës që me shfaq talentin e tyre, me shfaq aftësitë e tyre edhe me promovu veten, me urrit me rangun botëror, do të thotë me fitu pikë, po me fitu eksperjenca. Ping-pongu është një sport që duhet të jesh aktiv, në thonë non-stop, sikurse me trup, po ashtu edhe me mendje. Është një sport që pëlqehet ndoshta nga shumë të rinj, po ashtu edhe të moshave të tjera. Po, na kemi shumë kategori, do të thotë na bëjnë këtë çka ka në sporti me shumë kategori, me shumë aktivitete, po fillojmë prej moshës U9 me gara, po dalimi te veteranë, do të thotë kemi atë shumë kategori. Nëse shkojmë në disa gara mundemi me pa fëmijë që nuk mrin as me pa tavolinën, po e kanë një pasion shumë të madh për ping-pongun edhe vazhdojnë me lujt. E njëjta është edhe me veteranë që përmes ping-pongut e majnë shumë mirë fizikun e tyne, bajnë aktivitete, edhe e kanë një pasion shumë të madh, është kënaqësi me shku edhe me i pa në përgara sa e dojnë ata sportin edhe sa e mbajnë gjallë sportin e ping-pongut. Ti ke qenë, do thotë, në kontakt me sportiste, si e kam pritur këtë ftesë? E kam pritur shumë mirë, do thotë ata në fakt nuk kanë pas nevojë as me u bë një ftesë specifike, thjesht sapo u hap aplikimi për regjistrimi, në fakt për eventin, e kemi pas një numër shumë të madh të aplikantëve që disa kanë mbet edhe jashtë listave, se nuk lejon eventi më shumë, po e kam pritur shumë mirë dhe ka pas një rritje të madhe të numrit prej organizimit vitit kaluar dhe jemi shumë mirë njohës që ka ndodhur kjo pas një organizimi, do të thotë që puna ka vazhduar mirë edhe po shpresojmë që këtë vit me vazhdu hala më mirë që me urrit kualiteti edhe sidomos sporti i ping-pongut. Kur do të fillojnë të vinë sportistët e huaj? Sportistët e huaj do të fillojnë vinë prej datës 26 maj deri me 29 ku fillon kampionati. Pastaj ata mund të luajnë disa që përmbushin kriterin e moshës dhe të renditjes, mund të rinë për feeder, shumë e kanë shty të thotë që kanë pas dëshirë me qëndru edhe pak në Kosovë, po që vinë shkojnë sipas garave, po që shumica fillojnë me ardhë me datën 26, 27 dhe deri me datën 7-8 qershor ata veç shkojnë, po shumica prej tyre që kanë ardhur dhe kanë shku, kanë thënë që kanë me u kthy prap veç me vizitu Kosovën. Kjo është njëra prej anëve të mira që më i cik. Që sjell eventin. Ndoshta disa prej tyre e vizitojnë ndoshta edhe për herë të parë Kosovën dhe padyshim ndoshta edhe do t'ju pëlqen. Po shumë prej tyre kanë vizitu Kosovën për herë të parë, më me përmend eksperiencat e vitit kalum kur kanë ardhur në fillim, na kanë tregu për shtypjet ose kur kanë shku, do të thotë, kur e kemi përcjell, kanë thënë që kjo na ka pëlqyer mikpritja, na ka pëlqyer ushqimi, rregullat në organizim, edhe kemi me u kthy prapë qoftë për eventin, po edhe qoftë
vetëm me pa Kosovën më shumë se koha aty në ka qenë e limitume, aktivitetet i kanë shumëta, po që kanë shpreh gatishmëri me u kthy vetëm me pa Kosovën si vend. Nëse flasim pak a shumë për grup moshat e tyre, cilin grup mosh do thotë përfshin? Përfshim grup moshat si që ka më herët, prej moshës 9 vjeçare nëse s'ka më të vegjël fillojnë me lujt të youth, edhe në disa vende kapacitetet të tyre janë shumë të zhvilluara që tregojnë shumë sukses, munden me lujt edhe një kategori më të lartë se ata, nëse je U19 mundesh me lujt në kategorinë U13 se veç kanë arrit në atë pikën ku munden me konkuru me grup mosha edhe më të mëdha. A mundem me përmend për orën, kur do të fillon në orët e para të mëngjesit, sa është e paraparë, do të thotë orari parafërsisht për të gjithë të interesuarit të cilët dëshirojnë të vinë të shohin ping-pongun, luajnë garën për sa afërmi, pasi që mund të merr pjesë edhe publiku aty. Atëherë ndeshjet janë të hapura për gjithë publikun, ato fillojnë zakonisht prej orës 9 në mëngjes, po që vazhdojnë deri në orët e pasdites, mundet me vazhdu deri në orën 9 pasdites. Ping-pong është një sport që mundet me shku shumë shpejt, po dhe nëse dy kundërshtarët janë shumë të fortë, mundet me shku me më shumë seta, mundet me zgjatë më shumë, po që prej datës 29 gjithë publiku është i mirë pritur, sidomos për finalet dhe finalen e madhe që do të mbahet me 7 qershor. Dhe sigurisht i gjithë ky organizim don mund, don angazhim, pasi që edhe ti vet, po ashtu edhe stafi tjetër keni qenë pjesë e këtij organizimi për të ardhur deri te këto data të cilat edhe do të mbahen. Po e kërkon një punë të madhe para fillimit, shumë muj para fillimit të eventit, pasi e kemi përfunduar vjatë eventin, na kanë caktuar datën për këtë vit, edhe kemi fillu punën gradualisht. Kuptohet që këto ditë e fundit jemi të punu më intensivisht, është një ekip i madh, stafi, vullnetar dhe gjithë që janë angazhu, kanë shpreh gatishmëri me ndihmu në këtë event, qoftë edhe veç për me qenë pjesë edhe me pa eventin për së afërmi, që jemi shumë mirënjohës që kemi një staf tillë që po punon, edhe ka me vazhdu me punu, sepse janë orë të zgjatuna, janë shumë njerëz, është një proces shumë intensiv, është një periudhë shumë intensive, po që fatmirësisht stafi po punon dhe jemi shumë falënderues, po shpresojmë që edhe këtë vit kemi me përmbyll me sukses dhe me marrë një feedback si e kemi marrë edhe vitin e kaluar. Faleminderit atëherë. Atëherë ndoqët bisedën sa i përket garës botërore të ping-pongut, garë kjo, pra e cila do të mbahet prej datës 29 deri me 1 qershor dhe prej datës 3 deri me 7 qershor.